Për drejt, lidhëm tani me Benit Këlliçi, antarin e kryesisë së Partisë Demokratike të rithemelimit. Zoti Këlliçi, mirë se vjen, drejt për së drejti. Mirë dita, faleminderit për ftesën. Kënaqësi të bisedoj me ju, sigurisht që unë bisedën e ditës së sotme ta nisja me protestën që ju keni qenë pjesë e kësaj proteste gjatë ditës së djeshme. Ne kemi transmetuar po ashtu, ka patur përplasje, janë ndjekur goma të makinave të ndryshme, shkruar një situatë kaotike mes qytetarëve, mes jush si përfaqësues të Partisë Demokratike dhe forcave të policisë. Kërkesat tuaja në fakt dhe kjo protestë ka nisur si pasojë e atij reportazhi që ne në emisionin Report në Rai 3. Po, pyetja ime e parë është si shkoi protesta e ditës së djeshme? Ishte një protestë e cila ka ndodhur për shkak edhe të dokumentarit të Rai 3-shit, por jo vetëm, edhe për shkak të publikimit në gazetën më të madhe të Gjermanisë Bild, të një editoriali dhe të një shkrimi shumë gjatë ditën e hënë në fakt, ku pasqyrohen të faktuara lidhjet e qeverisë, e kreut qeverisë më saktë, të Edi Ramës, që unë tashmë personalisht e kam konsideruar si kreun e një karteli, nuk është më kryeministër, por ai jeton si një boss droge dhe një boss karteli, me mafian shqiptare, me persona që janë me rekorde kriminale, me faktin që për herë të parë është faktuar marrëdhënia e tij me persona të dyshuar që pastrojnë parat për kartelin më famkeq të Sinaloas meksikane, trafiku drogës, e me shumë zyrtar tjerë të korruptuar. Nuk është për hir të vërtetës se kjo ishte era e parë që ne dëgjojmë të flitet për një narkoshtet, të flitet për lidhjet e kryeministrit shqiptar me trafikant droge apo me persona me rekorde kriminale. E kemi dëgjuar shpesh këtë edhe më përpara. E kemi dëgjuar shpesh si akuzë, është një akuzë e bërë në 11 vite me radhë nga opozita, nga Partia Demokratike, nga media të ndryshme, lokale dhe kombëtare. Po çfarë ishte ndryshe këtë herë? Ndryshe ishte kjo. Ky reportazh nuk vjen si një ndjesi personale apo si një preferencë personale e një media e tuaj ndaj një kryeministri. Kemi të bëjmë me Rai 3-shin, me median zyrtare shtetërore të shtetit italian. Kemi të bëjmë me një gazetar i cili nuk është një gazetar që letshëm si që funksionon në Shqipëri mund të shantazhohet apo mund të kërcënohet nga kryeministri, pasi në territorin dhe në ambientin e mediatikën Shqipëri dihen kërcënimet që shpeshherë kryeministri bën ndaj pronarëve të mediave. Ju jeni pjesë e një media cila në fakt është goditur dhe i është hedhur një prej pronat e saj në erë nga kryeministri aktual, vetëm se duhet korrigjonte linjën editoriale pronari i medias. Dhe dihet shantazhi që shpeshherë kryeministri bën ndaj mediave në shtetin tonë. Por, duke qenë se këtë radhë kishte një gazetar të lirë që nuk mund ta kërcënonte dot, nuk mund ta shantazhonte dot, nuk mund të ishte dot as në ide ndërtimi, as në një licencë, as në një koncesion, ai mori pyetjet cilat nuk i priste dhe nuk ishte i përgatitur, duke shkuar dhe me një lloj arrogance për t'u përballur me gazetarin e Rai 3-shit dhe për të dalë zbuluar ashtu siç ai është në të vërtetë, në raportet e tij me mafian, në raportet e tij me krimin dhe me faktin që ai sot drejton narkoshtetin e parë të Evropës. Tani, për qytetarët që na ndjekin, mbase kjo mund t'i tingëlloj si një akuzë e fortë, mbase të thonurit të etiketuarit të një narkoshteti të Shqipërisë, duke sigur është diçka e pamerituar për qeverisën e Ramës, por kjo nuk është hera e parë që ne e dëgjojmë. Shqipëria është konsideruar narkoshtet, duke nisur të paktën, dhe unë i kam publikuar dhe ditën e djeshme, në mbrëmjen e djeshme në një emision tjetër televiziv, duke nisur të paktën nga viti 2017, që në dokumentat zyrtare në World Factbook të CIA-s, të Agjencisë Inteligjencës Amerikane, Shqipëria konsiderohej një narkoshtet që në vitin 2017, për shkak të kanabizimit që ndodhi me Shqipërinë në mandatin e parë të qeverisë së Ramës, për shkak se ministri i brendshëm i mandatit parë të Ramës, Sajmir Tahiri, u dënua me burg nga autoritetet tona, por u raportua fillimisht nga autoritetet italiane si trafikant ndërkombëtar droge, për shkak se ministri tjetër që zëvendësoi Tahirin e kishte vllajin person të dënuar për trafik ndërkombëtar droge dhe kishte bërë dhe burg për këtë punë, dhe për shkak të faktit që Rama tashmë e ka kthyer Shqipërinë bazuar dhe në raportin më të fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit, publikuar pak muaj më parë, në një pikë kyçe, në një port kryesore të trafikut
ndërkombëtar të kokainës dhe heroinës në Europë. Tani, zoti Këlliçi, për të mos e mohuar, sigurisht që juve edhe deklarata zoti Ahmetaj ju ka nxitur disi më shumë që të merrni po ashtu dhe të realizoni këtë protest. Po pyetja ime, unë do të ndaleshim pak të ta diskutonim këtë video. Jo, shiko, jem korrekt me ju, vetëm një sekund. Nuk mund të pretendojmë që deklaratat e zotit Ahmetaj kanë nxitur protestën e opozitës. Zero, kjo nuk ka impakt. Jo, keni marrë spunto, ka qenë një gjë shtesë që po ashtu, edhe ato që zoti Ahmetaj, sepse për hirë të vërtetës, zoti Ahmetaj është një personazh kyç shumë i rëndësishëm në gjithë këtë histori. Ama janë ngritur dilema dhe janë bërë super diskutime pas asaj videos që pam, që nëse kjo është një video e stisur ose kjo është një video që realisht zoti Ahmetaj nuk ka patur dieni që po xhirohej edhe ka thënë disa të vërteta këtu, ju realisht mund të besoni se këto deklaratat që zoti Ahmetaj kanë që të stisura dhe zoti Ahmetaj ka patur dieni që po xhirohej dhe pastaj kjo na çon në pikpyetje të tjera nëse janë të vërteta ato që janë thënë ose nuk janë të vërteta ato që janë thënë ose ne mund të hamendsojmë shumë po nuk kemi fakte edhe për të vërtetuar ato që zoti Ahmetaj thotë. Po shikoj që Shqipëria drejtohet nga një kryeministër i korruptuar, nuk ka rëndësi ta thotë Arben Ahmetaj këtë se këtë e di çdo shqiptar. Do të thotë nuk ka vlerë zoti Ahmetaj se çfarë ka thënë aty. Për ju si opozitë. Unë si opozitar gjykoj kështu, që gabimi më i madh do të ishte të hym në interpretimin, a e ka ditur Arben Ahmetaj që po filmohet? A ka qenë kamera e fshehtë, as ka qenë kamera e fshehtë. E rëndësishme është mbetemi ke deklaratat e Arben Ahmetajt. Nuk marrin rëndësi pastaj, nëse do jetë një video e stisur ku zoti Ahmetaj sigurisht se kjo historia nuk do mund që zoti Ahmetaj është një personazh që kërkohet shumë dhe një fjalë zoti Ahmetaj sigurisht na intereson të gjithëve dhe ai nuk mund të mos ta mendojë që në çdo takim aq më tepër me një gazetar të mos përgjohet ose të xhirohet ose prandaj janë ngritur shumë pikpyetje zoti Këlliçi dhe pastaj kjo na çon në besueshmërinë ose jo të asaj çfarë ai thotë. Pak më intereson mua, a e ka ditur Arben Ahmetaj që po përgjohej, a e ka ditur Arben Ahmetaj që po filmohej, apo kjo është një dakordësi me Arben Ahmetaj në regjistrimi i deklaratave të tij. Mua më intereson, sot që flasim, numri 2 i qeverisë kryeministrit aktual, zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, është në arrati, për shkak se kërkohet për korrupsion dhe akuza shumë të rënda penale në vendin e tij. Në çdo vend normal të botës, në momentin që zëvendës kryeministri shkon në arrati dhe nga arratia nxjerr deklarata të tipit që mua më është kërcënuar jeta dhe familjarëve të mi është kërcënuar jeta, se këtë e ka thënë pak muaj më parë në një studio tjetër. Çdo zyrtar normal, çdo qytetar normal dhe në çdo vend normal të botës kryeministri minimalisht do duhet kishte dhënë sqarime shteruese nëse do të ishte dorjasht nga kjo çështje dhe nëse do të ishte sadopak i përfshirë siç rezulton të jetë. Do të kishte dhënë dorëheqjen. Tani mua më intereson të mbetemi ke thelbi i çështjeve. Arben Ahmetaj foli për çështje shumë të rënda që kanë bënë me kriminalizimin e administratës të qeverisë dhe me faktin që Edi Rama e ka patur strategji politike kombëtare kanabizimin e Shqipërisë. Ai ka deklaruar që Edi Rama i takon në zyrën e tij krerët e mafias dhe të grupeve kriminale në Shqipëri dhe këtë ka thënë e kam parë me sytë e mi. Për herë të parë, Arben Ahmetaj ka folur me emra konkret, ka përmendur trafikantë ndërkombëtar droge që kanë hyrë në zyrën e tij. Ju i njihnit zoti Këlliçi këta emra si opozitë e kanë fjalën, i kishit dëgjuar më parë këta emra Ergysa Gashi, për shembull, nuk më Për një pjesë të madhe të denoncimeve që Arben Ahmetaj ka bërë, kjo nuk është hera e parë që to gjëra janë publike. Ju marr vetëm rastin e luftar Ylsës. Për luftar Ylsën ka pasur akuza të shumta nga opozita. Luftar Ylsa vetë, kur ka dalë në një media tjetër për të dhënë një sqarim në lidhje me vizitën e tij në zyrën e kryeministrit, që nuk duhet të harrojmë një detaj shumë të rëndësishëm, ai ka shkuar aty i shoqëruar me një deputet gjerman që quhej Mark Hauptmann, që sot nuk është më deputet gjerman, është i përjashtuar nga Bundestagu, është i përjashtuar nga CDU-ja për shkak të lidhjeve ti korruptive dhe me shtetin tonë dhe kur ka dhënë sqarime vet luftar Ylsa, personi i supozuar dhe jetuar në Kanada për pastrim të parave për kartelin Sinaloa, luftar Ylsa ka thënë që ka shkuar në zyrën e kryeministrit për t'i paraqitur një publikim një miku të tij që ka të bëjë me një album fotografik dhe për të bërë një projekt kulturor me Edi Ramën.
Ndërkohë Edi Rama vetë ditën e diel kur është kryetur për takimin me luftar rusën, ka thënë që ka ardhur si një investitor përmes një kontakti në Vlorë dhe ka ardhur për të bërë një investim në qytetin e Vlorës. Pra ka gënjur në këtë histori, po thoni ju. Po sigurisht ka, jo, Edi Rama ka thënë vërtetën, luftar rusa ka gënjur, sepse çfarë rezulton? Luftar rusa pas takimit me kryeministrin ka marrë licencën për kazinon tek Marina Bay në Vlorë. Kështu që zbulimi i këtyre kontakteve, i këtyre marrëdhënieve personale të kryeministrit shqiptar me personazhe ndërkombëtare të trafikut drogës, apo përmendja e një roli pa rëndësi ka emri. Por mua sot më intereson që flitet që kryeministri shqiptar ka vendosur një koordinator zyrtarisht, por ka vendosur një koordinator mes ti dhe mafias për të mbajtur marrëdhëniet në Shqipëri. Kjo është diçka që kryeministri do duhet t'japë sqarime. Kjo është diçka për cilën ne e dëgjojmë për herë të parë. Dhe që për herë të vërtetë, zoti Kolliçi, kryeministri ka refuzuar nëpërmjet votave të përfaqësuesve të tij në parlament, ditën e djeshme e kemi ndjekur të gjithë që ka rënë poshtë kërkesa e opozitës për një mocion me debat me kryeministrin Rama lidhur me këtë çështje. Dhe në këtë kushte ku që të mbetemi vetëm një sekondë këtu, një kryeministër që nuk është i përfshirë, një kryeministër që nuk ka asgjë për të fshehur, një kryeministër që të gjitha këto akuza i neverit dhe me zor pret normalisht që t'i rëzoj, pa tjetër shkon në parlament për balet me opozitën, me deputetët, del në media e fësjarime. Por një kryeministër që ka frikt për balet, një kryeministër që nuk del në debat, nuk është një kryeministër që është dorjash nga kjo histori dhe ta garantoj që ajo proteste djeshme ka qënë këmbana e pare alarmit edhe për vetë kryeministrin, por ka qënë dhe hapja si parit edhe të aksionit politik që ne do të vjojmë, ku kërkohet në mënyrë të padiskutueshme dorëheqja e kryeministrit dhe ngritja e një qeverie teknike. Tani ju e dini zoti Kolliçi që nëpërmjet protestave nuk mund të pretendoni dorëheqjen si të zotit Velia, si të zotit Rama, rënien e qeverisë. Për këtë gjë jeni në ndjeni, besoj, po jo, do të avanconi më tej në këto protesta? Unë jam djeni që në çdo shoqëri normale perëndimore, akti i parë i qytetarëve për të shprehur revoltën dhe për të kërkuar një ndryshim është si një akt civil po, është protesta. Po. Dhe ne vijojmë të dalim në protest për të shpalosur kauzat e qytetarëve, kauzat e opozitës dhe për të vënë gishtin plag në raport me të gjithë problematikën e korrupsionit dhe krimit që ka kapur sot pushtetin qendror dhe lokal në çdo qelizë të tij. Pra, duhet jemi qartë këtu. A arrihet kjo vetëm përmes protestës? Patjetër që jo, mendoj unë. Patjetër që ne do duhet edhe në ditët, javët dhe muajt në vijim, shpalosim dhe alternativën tonë, ekipin tonë, programin që do të karojnë. Cila është, zoti Kolliçi, folët për një aksion opozitar që nuk e di, mund të na informoni edhe ne se si do të vijoni më tutje lidhur me atë, me gjitha këto skandalet që po dëgjojmë për majorancën? Shiko, ne nuk kemi reshur të pakto në dy muajt e gjysmë të fundit, ne nuk kemi reshur së protestuari praktikisht për para institucionit bashkisë Tiranë, për skandalin e 5D-së dhe të senatorit Tiranës, dhe tashmë ka nisur dhe protesta para parlamentit ku kërkohet dorëheqja e kryeministrit. Kjo pa diskutim që shkon e kombinuar dhe me aksionin politik në parlament, ku deputetët e Partisë Demokratike shpesh herë ishini në të vetmen herë ku kryeministri ka zgjedhur të vijë, i keni parë në debat në parlament me kryeministrin, duke kërkuar sqarime prej tij apo prej kabinetit të tij për skandalet e shumta që kanë kapur qeverinë, dhe ky nuk është aksioni vetëm politik i opozitës. Ne jemi gjatë gjithë kohës në terren, jemi duke përfunduar programin elektoral me cilin do dalim në zgjedhjet e vitit ardhshëm, ndërkohë pa diskutim do duhet të formatojmë ekipin me cilin do të garojmë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe do të përfaqësojnë qytetarët, dhe pa diskutim do të detajojmë ofertën që ne do t'i japim qytetarëve shqiptarë në 2025-ën. Këto nuk kanë mbaruar, por për momentin mbetemi ke një aksion politik i gërshetuar mes protestave dhe aksionit politik në parlament. Protesta e radhës lidhur me kryeministrin Rama, se atë të bashkisë e dim që e mbani çdo të martë. Protesta e radhës është ditën e hënë, datë 10 qershor, përpara bashkisë Tiranë orën 11, ndërkohë ditën e martë do të ketë një zhvillim shumë të rëndësishëm, do të jetë gjyqi që do të trajtoj sërish çështjen e vulës dhe të logos partisë demokratike. Se do ndalimi pak këtu, zoti Kolliçi. Që është një zhvillim që sigurisht është i rëndësishëm për opozitën edhe do duhet marrë fund pengmarja e vulës dhe logos Partisë Demokratike në këto 3 vite, por kjo është një çështje që i përket drejtësisë dhe do duhet drejtësia të fjalën e saj.
dhe un pak dua ta komentoj, qëndrimin e kam bërë publik, nuk kam ndruar nga dita e parë që kam padur një qëndrim publik për këtë çështje. Partinë sigurisht nuk e bëjnë as vula, as logo, e bëjnë njerëzit, por dhe pengmarrja që i është bërë vulës dhe logos Partisë Demokratike do duhet marrë fund një herë mirë. Megjithatë, duke qenë se jemi para datës vendimit, preferoj të mos merrem me këtë çështje, por të fokusohemi ka aksioni politike opozite. Për shembull, alojmë pak zoti Kolliçi, çfarë po? Përfundojeni, po. Po, gjithashtu po diskutojmë dhe po planifikojmë dhe aksionin e radhës në raport me kërkesën tonë për dorëheqjen e kryeministrit Rama. Dakord. Ju e përmendët vetë, pavarësisht se unë kisha në listën time të pyetjeve datën 11 qershor, një datë shumë e rëndësishme për ju, po e po ashtu edhe për Partinë Demokratike, zyrtare që drejtohet nga zoti Basha. Nëse do të